Jam në Korçë për organizimin e protestës së shtatëkorrikut. Ka mobilizim të gjitha strukturave, ka shumë arsye për të protestuar në vend. Korça ka edhe më shumë arsye pasi po kthehet në një provincë të humbur. Ka arsye për të protestuar pasi duke i hequr gjykatën dhe pjesën më të madhe të institucioneve, po tentojnë ta kthejnë në një çiflik për një grup shokësh dhe miq, të cilët dhe jetën e qytetarëve duan ta kthejnë në pronë private, ka thënë Saljani nga qyteti i Korçës. Jam edhe i gëzuar, edhe i privilegjuar, po edhe me një kënaqësi të pamas që thuajse 100% e strukturave drejtuese të Partisë Demokratike, të strukturave bazë në grup seksione dhe në seksione, në zonat që kanë mbuluar, si strukturat e kaluara, apo edhe strukturat e zgjedhura, që të gjithë janë në takim duke pritur ndërkohë që të zhvilloj takimin për organizimin për protestën e datës shtatëkorrik. Besoj që ka pafundësisht arsye për të protestuar, Korça ka edhe më shumë për shkak se po tentohet të kthehet në një provincë të humbur duke i hequr edhe gjykatën pasi i kanë transferuar pjesën më të madhe të institucioneve dhe po tentojnë ta kthejnë në një çiflik për një grup shokësh edhe miq, të cilët gjithçka e kanë kthyer në një pronë private dhe duan të kthejnë edhe jetën e qytetarëve si të tillë. Dhe besoj që të gjithë pavarësisht po themi ndasive, ngjyrimeve, do të bashkohen në protest për të treguar dhe për të ngjallur një sentiment edhe një nerv qytetar për të reaguar kundër qeverisë.